Shpesh herë, kamerat e sigurisë janë shumë të nevojshme. Përndryshe, si do të arrini ta besonit këtë? Ose këtë? Por, për para se të fillojmë, mos harroni të bëni subscribe kanalit dhe të klikoni ikonën e zilës që të njoftoheni për videot më të reja që postojmë. Ky kalu largua nga pronari i tij dhe u fut brenda një bari. Kjo makinë humbi derën e bagazhit pas një larje të tillë. Të paktën makina ishte e pastër. Është e vështirë ta thuash se kush ishte më i friksuar se tjetri në këtë video. Ky është një shatërvan freskues birre. Gjatë një përmbytje, bodrumi një shtëpie ishte mbushur me ujë, dhe sapo ky djalë erdhi, aty situata ndryshoi shumë shpejt. Kur shkon në palesër, por harron trurin në shtëpi. Kjo ishte vërtet spektakolare. Kur nuk arrin të kalosh një nivel 30 herë radhazi. Faji kujt ishte në këtë klip? Na tregoni më anë të komenteve. Imaginoni habin e këtij qytetari iranian kur papritur nga dyshemeja filloi të dilte naftë. Askush nuk arriti të gjente një shpjegim për atë që ndodhi. Kur keni pritur për një varë kaq gjatë sa që nuk ju intereson se ku do të vozisni me të. Ky është një aeroport në Filipine gjatë një tërmeti 6.1 ballë. Ky qen ishte shumë e fat për pronarin e tij. Kjo është arsyeja sepse ju duhen kamerat e sigurisë. Përndryshe askush nuk do t'ju besonte. Ky derë i gjorë pothuajse u lëndua rënd, teksa po kërkonte për ushqim. Shikoni se si kjo vajzë mbrojti një kliente gjatë një tërmeti. Ky djalë lëshoi padashi iPhone-in e tij në hapësirën mes ashensorit nga 10 kate lartësi, por për fat të mirë pa asnjë gërvishtje. Dhe tani ju jeni duke dëshmuar pamjet ku tregohet një qese plastike që po sulmon një ketër dhe po e tërheq atë zvarr. Ky burrë është me siguri një lojtar profesionist futbolli. Kjo është ajo që ndodh kur zinxhiri i qenit që ndodhet i lidhur në një kolon ndodh të ngecë në makinë. Gjithmonë kini parasysh që të përdorni frenat e parkimit në kamionin tuaj cisternë, ose për ndryshe... Ky djalë vendosi të ndiste një zjarë në një vazo lulesh, të paktën arriti ta fikte. Ky hajdut u përpoj që të grabiste një person, por nuk ishte asnjë shans që të largohej që aty. Vetëm shikoni se sa shumë policia në vënë pas ti. Dhe këtu një tigër u fut në një supermarket për të bler një Coca-Cola, por për arsye të panjohura të gjithë njerëzit u friksuan. Kjo është arsyeja sepse duhet gjithmonë që të pastroni çatin tuaj nga dëbora. Ky djalë vuri re një qen që binte nga një dritare. Ndjenja e pabesueshme kur intervista shkon shumë mirë dhe arrini të fitoni vendin e punës.
ky person arriti ta shpëtonte qenin vetëm një sekond përpara se të shtypej nga një kamion. Me sa duket dikush nuk do të marrë bakshish sot. Kështu duket një rreng ndaj maceve. Ky qen kaloi në panik kur litari i tij ngeci në një karrige. Ky ishte një parkim vërtet i pafat. Vetëm shikoni se sa i qet arrin të qëndroj ky person. Këta hajdut me siguri që nuk prisnin që policët do të kalonin për mes gardit. Ky djalë është një patriot i vërtet i Shteteve të Bashkuara. Pronari i kësaj BMW-je të re sportive që kushton rreth 900.000 yuan e parkoi atë në një garazh në Toksor. Kush do ta kishte menduar se një fëmijë i panjohur do të fillonte të kërcente mbi xhamin e përparëm të makinës? Këta të dy do të arrestohen shumë shpejt. Vetëm shikojeni se çfarë po bëjnë. Derri Egër erdhi në një dyqan çaj dhe ishte shumë i pakënaqur me shërbimin aty. A ju ka ndodhur edhe ju ndonjëherë? Një der xhami kundër erës. Një qen kurioz vuri re diçka në ujë kur papritur. Për fat të mirë arriti të dilte që aty me vetëm disa gërvishtje në hund. Këtu kemi një grua që vendosi të bënte yoga në shinat e një metroje. Këtu tregohet një grua që po vrapon të largohet nga dikush që po e sulmonte, derisa ajo arriti të futej në një makinë.